fopu pasioni. Monodrama Zoti Ibrahim dhe Lulet e Kurani do të jepet më 23 mars në Tiran me interpretimin e Mirushka Bashit në teatrin eksperimental. Vepra është e francezit me origjin hebreje, Erik Emanuel Schmidt, i cili nesër do të vinë në Tiran. Ai është letrar i jashtëzakonshëm i madh. Dhe në këtë vepër, ai thot unë kam vërtetuar diçka me këtë vepër dhe njëkosisht edhe kam provokuar. Aktori i shquar Mirushka Bashi e përshtati për teatr novelën e shkruar nga Schmidt dhe e ka shfaqur më shumë se 35 herë. Po them diçka, një moment i cili lidhet direkt me mesazhin që jep kjo vepër. I pyeti biri, thot Zoti Ibrahim, pse bëhet tot luftë midis vepëve? Dhe i thot biri im, mos më thuaj atë fjalë. Se luftën as nuk e organizojnë dhe as nuk e bëjnë besimet dhe as besimtarët. Atë e nxisin dhe organizojnë njerëz që nuk besojnë në fe, por në fitim. Ose ti prejmë tani, po besimtar janë ato që po vrasin njerëz pa fajshëm, ata janë dy herë armiq të Allahut. Ai rrëfen se çfarë e bën të suksesshme këtë dramë, ku shpaloset imazhi pozitiv i Zotit Ibrahim, ndërkohë që një imazh i frikshëm po krijohet për besimtarët musliman si pasojë akteve terroriste. Është politika dhe mass media të cilët përpiqen që të hedhin sa më tepër të provokojnë të kthehen për të mbuluar qëllimet e tyre të mbrapshta, të cilët nuk kanë të bëjnë fare me pozitivitetin, po kanë të bëjnë me antagonizmin që ata duan të shtojnë për përfitime materiale. Më duket një malignitet, një deformim i jashtëzakonshëm i atyre njerëzve që mbahen si pseudo-intelektual apo që janë ekstremistë, që mund të jenë ignorant, të cilët kërkojnë që mbi bazën e një grushti terroristësh të identifikojnë një fe humanitare.